37 është numri personave të prekur me virusin HIV-AIDS në qytetin e Elbasanit, teksa vetëm 2 vite më parë ky numër ishte 25. Kjo shifër bëhet publike nga qendra e këshillimit dhe testimit vullnetar pranë drejtorisë rajonale të shëndetësisë në këtë rreth. Teksa theksohet se rastet e evidentuara deri më tani janë zbuluar në mënyrë rastësore, çka do të thotë se ky numër mund të jetë shumë herë më i lartë. Elena Bibaja, drejtuese pranë qendrës rajonale shëndetësore, shpreh se duke marrë shkas nga numri i lartë i të prekurve me SIDA, lind nevoja për ngritjen e një qendre për trajtimin e të prekurve nga virusi vdekjeprurës. Për sa i përket qytetit të Elbasanit, numri total i personave të prekur me HIV është 37 persona, prej të cilëve 26 janë meshkuj, 11 janë femra, fëmijë janë 2 raste. Vdekje nga AIDS kemi pasur 13 raste, përmjet më të prekur janë nëpërmjet gjakut, transfuzionit gjakut, gjithashtu edhe nëpërmjet marrëdhënieve seksuale. Është e nevojshme për që të hapet një qendër, domethënë në shtetëror në spital. Ndrojta e qytetarëve për t'i diagnostifikuar nëse janë të prekur nga virusi HIV-AIDS, mbetet një problem serioz dhe ndërgjegjësimi i tyre lidhur me këtë fenomen, mbetet prioritet në politikat e qendrës rajonale shëndetësore.